Evina dhe Tea bëhen bashk, çfarë po kurdistin këto dy ish banore të Big Brother VIP Albania. Kevina Kthjella ka vendosur të rikthehet sërish në rrjetet sociale dhe të jetë më aktive. Shpulla ndaj Luiz Ellit nuk i kushtoi vetëm përjashtimin nga Big Brother VIP Albania 2, por arriti deri aty sa të shkëputej edhe nga Instagrami. Dërsa pak kohë më parë, ajo i dërgoi një dron këngëtarit ku i shkruante se e kishte gjanë. Më pas Kevina hapi Instagramin, duke bërë shkrim ku kërkonte falje Luizit dhe fansave të tij. Marrëdhënia me ish konkurent duket se nuk është harruar nga Kevina. Ditën e djeshme ajo ka takuar Tea Trifonin, e cila së fundmi u eliminua nga shtëpia më e famshme në Shqipëri. Dy vajzat po shijojnë një gotë verë ku duket se veset e krijuara brenda shtëpisë nuk harrohen kollaj. Po zihemi për cigaret, haha, por jo, duhemi, shkruan Kevina në Instastory duke cekur cigaret, për të cilat bëjnë sherr gjithë banorët në Big Brother VIP Albania.